Shoqrinë vetme ka televizorin. Kështu ne atë Zhegrova nga fshati Zhegrovi Podujevës e kalon kohën në këtë shtëpi. Për më tepër, ai thot se objekti nuk është pronë e tij dhe se jetesën këtu e ka të vështirë. Kësaj është kulmi ka bjen. Tash është ftoft, më kanë vera këtu ka dhe gjarpnaj. Ka herë splej, ka herë plej. Met, ka me. Zhegrova, i cili asnjëherë nuk u martua, thot se të ardhurat e vetme i ka 75 eurot e pensionit. Rë dy java, ja zelë më shumë, po më një mojnë ka pak. Kush është ai para Halili, unë nuk e di. Ai më ka qua dhe gjona ushtimore, në thesmil, dhe vaj, dhe kryp, dhe makaronë, dhe qësa. Derisa kërkesa e vetme e ti, është një vend i sigurt për banim. Veç me posë ku mishti kohën. Asgjë tjetër. Nehat Zhegrova, posë që nuk ka familje, nuk ka asë shqinjë. Kjo pasi këtë fshat në munges të infrastrukturës, ka kohë që e kam braktisur të gjithë banorët e tjerë.